Afro 350 kg në produkte të mishit u konfiskuan në Ferizaj. E derisa në Ferizaj u dha lajmi të martën për këtë konfiskim, në kuvend u mblodh Komisioni për të drejtat e njeriut, ku i ftuar është shefi i Agjencionit të Ushqimit dhe Veterinaris, Valdet Gjinovci. Deputetet po vlerësojnë se raportimet e fundit i janë shqetësuese. Konsumator ka shfrytzu disa vite prodhimi e mishit jo rregull. Kjo po reflekton shëndetin ton për çdo ditë. Nuk jeni imun as ju e as ne. Prandaj edhe kam pyetje për shefin e AUVK-s. A keni pasur inspektim të mishit në gjithë vende? Dhe a ka qenë ky inspektim në mënyrë sistematike apo vetëm kanë qenë rutina? Por Gjinovci tha se nuk ka arsye për panik. Nuk lejohet dhe nuk është lejuar të importohet mish pa afat. Nga importi. Këtu të ftuar janë edhe operatorët të biznesit të mishit. Këta po thonë se lajmet e këqija për cilësinë e mishit i kanë dëmtuar, prandaj kanë edhe një kërkesë. Na që jemi papajshëm këtë rast, na po duhet më tepër inspektor, më tepër kontroll. Por gjatë këtij diskutimi pati edhe një debat të ashpër ndërmjet deputetës së Nismës, Albulena Balaj Halimaj, e përfaqësuesit të kompanisë Elkos Fatos Islamit. Absolut. E po kjo është thirrje, pra, Am tregon sa skandali i ka Elkosit deri tash me mesh. Ama funi shi. Sa skandali di? Jo, mirë. Por këtë situatë e sqaroi përfaqësuesi i kësaj kompanie. Kështu që është bën një tendencioze, por prapë jo, dhe të vetë me gjeshe një. Ndërkohë kryeshefi i AUVK-s tha se vetëm gjatë 2017-ës janë konfiskuar e asgjësuar rreth 500 tonë produkte ushqimore.